Publikimit e lajmit në RTV Besa që unë transmitua për vizitën që kryetari i komunës së Prizrenit Mytara Skuka dhe drejtori administratës Osman Ajdari bën dy zyreve të gjendjes civile në Gjonaj të Hasit dhe Lubish të Prizrenit, ish drejtori administratës publike Ilir Baldetaj ka dërguar një reagim lidhur me ato dy zyra të gjendjes civile në redaksin tonë. Në mes tjerash ai ka shkruar në adresën të kryetarit Askuka, zyra gjendjes civile në Gjonaj është bërë pranim teknik, ndërsa tek zyra gjendjes civile në Lubish të qytetit ka qenë me mjetet të zotura, por operatori nuk i ka kryer punimet, kurse sa i përket drejtorit administratës Osman Ajdari ka qenë shefi personelit në kohë kur unë kam shkuar drejtor. Pastaj është avancuar nga kryetari Muja për 4 vite ka qenë auditori brendshëm i komunës, Për 4 vite nuk ka qenë në gjendje me ja dhënë asnjë rekomandim kryetarit të komunës, e tani në cilësi të drejtorit po mundohet kishe po punoj, sepse ka pas përgjithsi shumë të lartë, shkruan ai. Lidhur me këtë reagim, sot e kemi pyetur kryetarin e komunës Mytara Skuka. Pas dokumentacionit që i kishim, do më dhënë, kjo në Lubi... në Lubish të qytetit është nuk është pranuar teknikisht dhe nuk është paguar dikurat 4600 euro. Pagesa e fundit nuk është bërë. Në Gjonaj njëjt për shkak se nuk është lidhur rryma elektrike dhe ka do mungesa aty mbrana, prapë nuk është bërë pranimi teknik. Ndërsa punimet dhe pagesat janë bërë. Domthonë çështja është domthonë në këto dy oficiali për pak punë, domthonë për shumë pak punë kanë me të pashfrytzuara më shumë se një vjet dhe ato mësi që nuk janë shfrytzuar, kanë fillu mu degradu vetë vetë ju. Ne do të punojmë që sa më shpejt të i bëjmë këto punë, edhe të i bëjmë qatë pagesën e fundit, në vazhdimisht do të shikojmë të gjitha dokumentacione, dhe pastaj që zyrat e gjendjes civile të kalojnë në objektet të tyre përkallëse në ato vend. Po, nuk është plan, sipas dokumentacionit na që kemi, nuk është bërë pranimi teknik. Por me rëndësi është nëse ato fillojnë së shpejti të jenë funksionale.